Ina Zhupa dhe Belin Këlliçi, të dy nga Partia Demokratike, janë paraqitur këtë të martë në gjykatë, aty ku janë paditur nga Mirel Mërtiri për akuzat e ngritura nga Partia Demokratike për aferën e pretenduar të inceneratorit të Tiranës. Pas mbajtjes së seancës, Zhupa u shpreh se Mërtiri nuk është paraqitur në sallën e gjyqit, ndërsa theksoi se padia ndaj tyre është bërë që të tërhiqen nga betejë e tyre. E gjithë kjo padia është bërë që ne të trëmbemi, që ne të tërhiqemi nga betejë përballë atyre që zotrojnë inceneratorin e Tiranës, por dhe zyrtarëve të lartë publik që ja u kanë dhënë inceneratorin e Tiranës, por asun nga zoti Këlliçi, as partia politike që ne përfaqësojmë, nuk kemi ndërmend të tërhiqemi nga betejë për të mbrojtur interesin e qytetarëve. Do të qëndrojmë përballë, do të themi të vërtetat gjithkohës. E kemi çuar këtë çështje për padi edhe në SPAK dhe do të jetë SPAK-u që do ta gjykojë edhe më thellë çështjen e inceneratorit të Tiranës, por dhe inceneratorin e Thirrit dhe inceneratorin e Elbasanit.